Merr fund misteri i marrëdhënies midis kunatave ja çfarë bëri bashk Sarah Berishën dhe Einxhel Shkirën. Që pas përfundimit të Big Brother VIP 1 e deri më sot që ka mbaruar edhe Big Brother VIP 2, njerëzit pyesin veten se në çfarë relatash janë Einxhel Shkira dhe Sarah Berisha që praktikisht quhen kunata pasi të dashurit e tyre janë shok të ngushtë si vëllezër. Ata nuk janë parë bashk duke konsideruar faktin që çunat janë pranë njëri tjetrit pothuajse gjatë gjithë kohës. Edhe në intervista gocat nuk kanë thënë se janë zënë, por asë nuk janë shtirur si shoqet më të mira. Më në fund, Einxhel na tregoi se çfarë raportesh kanë së bashku. Ajo ka filmuar Sarën që shtyn karrocën e bebit trev. Unë me të vërtet nuk e takoj shumë Sarën, por ama kur e takoj gjithë ditën, ka thënë ajo.